Në Europë, mungesa e nacionalizmit nuk do të thotë se njerëzit atje nuk e duan popullin e vet apo kombin e vet. Përkundrazi, ata promovojnë vlerat të cilat i kanë si background të vetin dhe i bashkojnë ato në një shoqëri më të larmishme dhe zhvillohen si kulturë dhe shoqëri europiane.